Përshëndetje, themi, kësaj radhe, prej një aventure tjetër kemi arë në qytetin e bukur Gjakovës. Jemi në këtë moment të mesak të këshpela e Kusarit, një prej vendeve turistike dhe një atrakcion që me të vërtet ja vlen më vizitu prej se cilit prej ush ku do që jeni. Jemi bashk me një super ekip, se cili personaj mai mirë sa tjetër dhe di që këto atë me shumë siguri, kemi më knaqë së bu muhabet me super eksperiencat dhe gjithë shka që veç kanë ndërvite shoqata e bjeshkatarve alpiniste e Pashtriku këto në qytetin e Gjakovës. Jemi bashkë me Besnikon, Besnik Dujakën edhe me se cilin personaj tjetër që kemi më njuftu një ndërkohë sepse është pa mundur me majtë emrat men gjithve, kështu që hajde të shiojnë edhe këtë super aventur, para se me një gjithë shka dhe mjë prezentu me ekipën, e falimderit projektit PPSE, që është gjdo her pjesë e këti rukëtimi, në gjdo aventur, në gjdo të shtun, nga orari i njëjtë. Kështu që hajde të shkojmë, kemi me vazhdu fillimisht mbrenda të këshpela Kusarit, më njuftu me disa detaje, dikur kemi me vazhdu me agendën tjetër, kemi me shku tek maja e Kunores, edhe tek shpela me tri dritare. Pse quhen kështu, pse këto vizita, këtë këto kena mi kuptu bashkë me Besnikun edhe me këtë ekipën. Hajde! Unë të rëgova në fillim që jemi këtu të këshpela e Kusarit edhe kemi më njuftu për çdo detaj për krejt agendën bashkë me një personaj që e di që kemi në ambajt kështu të ngjitur për ekran me krejt muhabetit që veç kemi bo bashkë me Besnikun. Besnik, faleminderit shumë që e pranove në fakt ftesën që na me qenë pjesë juaj dhe që ke marrë këtë ekip me vete, super ekip, super organizim. Po besoj që kemi me shiu pa fond. Unë e kam gënaqësinë që ju keni qenë sot pjesëmarrës me ne. Besoj që do ta kalojmë një ditë të bukur. Sa për këta pjesëmarrës, unë i kam vazhdimisht çdo diellë. Ju më mësuam një numër të madh, kena një shoshni të madhe, ecim shumë. Gjithnjë një kënaqësi shumë të madhe. Unë sot veç e kam gjetur një tren pak më të lehtë, në promovimin të komunës Gjakovës, ku është kjo shpella e Kusarëve, edhe kjo ka një legjendë bukur të hershme. Kështu që vendosa të shkojmë mas shpellës, ta vizitojmë edhe majën e Kunores. Maja... Në të rëgëna sa orë kina me bo dhejtë e majën e Kunores? Dhejtë e majën e Kunores kina gjusë ore me makina do të shkojmë aty, dhejtë e stanet e golave, ndërsa prej aty të është një orë gjusë dhejtë e majën e Kunores. Aty të bojmë, do të bojmë një pushime gjusë ore, nga aty do të vazhdojmë rrugën të shkojmë të shpela me tri dritare, ko një shpelë karakteristike. Se me tri dritare, ai ka tri dritare shpela? Ajo karakteristika e shpellës është aty se i ka tri dritare, do më thonë i ka tri vrima të hapura, ku hinë drita. Ah, okay. Edhe kom pas rast të shojmë një grup të bojnë një spot atje, ju ka pëlqy shumë, e problemi ka qenë të ndryqimi bukër. Okay. E bukurin e merë për ati ndryqimi. Okay, mandej do të kthejmë prapë të stanet e golave, aty si zakonisht do të fillojmë atë sezonën e vjeshtës, ku na kem karakteristikë kalim zjarë. Po, një pjesë të të në vijin se dje që të na në qytetin tonë bëhet së gjukë shumë i mirë. Edhe, edhe gjithë vijin për me pjekë së gjukë. Okay, e tash fillon e sezona e zjarëve. Ok, super organizim tje për agendë mirë. La për shtype që ta në fillim, nuk është veç që ju lidh puna ose veç pasion, e një shoqëni, do të thotë, jo veç pse janë një ekip që e mbushin numër dhe veç delni me ecë ose me realizu aventura ndryshme, po jeni një shoqëni që me të vërtet kënaqë sa herë që delni bashkë, tregove që organizoi pothuajse çdo vikend, a? Tregona pak për këtë raportin e juve. Problemi i shoqënisë jonë është i kamatshëm, na kemi fillu, domethënë mas luftës prej 2003-shit, vazhdimisht kena shku në përmajet bjeshkëve, por për me rrit numërin e shoqërisë, programin duhesh mi bëhet laramesh. Si, na kena fillu edhe me mramje artistike, gjatë vitit, i bojmë mramjet e fund vitit, ku edhe bjeshkatarët i marrin gratë të tyne, edhe bojmë një mramje shumë festive, zakonisht e gjatë vitit i kena edhe shetitjet cilat i bajmë në bregdet, do më thonë
aty ne vjen i numër tjetër, kur ata janë shoqënia jona, si të kanë qef me qenë me ne, po nuk muin të ecin me ne vazhdimisht, kështu që bojmë programin edhe për atë, edhe aty na kena shoqënin shumë laramanishme, kena gjendë të ndryshëm, do më thonë, kena ata që janë pasionant të vështërsive, të nalësive të nalta, kena grupin e mesëm që kanë të shkojnë dhe një pjesë, rinë testane, gjenë shoqëni, ndamje, majnë muzikë, kallin mëzjarë, kena shoqënin tjetër që vijin, vetëm këto kërë i bojmë 2-3 herë në vjetë, si më thonë majt, matë ulta ose në bregdet, ku shkojmë 2-3 netë. Javën e kalume e kena pasë shëngjinin, atje kena shku me rështet prej Gjakovës, e kemë borë plajsh, kemë borë, do më thonë, kemë granë, gjitha këto i kena bo, edhe për atë është edhe numri i madh. Kush është udhëhecse e grupit sot? Sot do të udhëhecse e grupi. Po, zakonisht udhëhecat i kenë me program gjatë vitit e bojën programin për një vit. Aty një vit i kenë nëse për një vit është këtë programi. Po. Tash kena filluar vetëm i bë për vitin 2024. E shtim edhe majën ndërkombëtare, vjet kena qenë pelisterë në Maqedoni, si vjet nuk mujtëm më shku. Shpresojmë vitin tjetër na hekin vizat edhe dojmë, i kena me shku në Mosall, kena me shku në Limp, në programi kena shti disa vjetë, për s'kena mujtë mi realizu, shpresoj vitin tjetër të realizuajmë. E, ndërsa, sot dhe, si udhëhecët rrugës i kena dy femna, ku shpesh ato dhe kanë qenë udhëhecët rrugës, e kena Shipe Mullën dhe Floza Dojakën. Floza faktikisht bakshortja ime, o ka do me te kalu diqysh, o ka mundohet me aktivitete me këto, unë ka afru, ofër, o ka do me më kalu. Këtë pasion tash pas ke përcillet të bashkëshortja, po bjen që kemi përcillet edhe të fëmijët, ose edhe të edhe ma gjërë kështu në familjen tënde, që sa kohë veç po merresh, ose ke këtë pasion, këtë dashni për natyrën, sa vjetë u bon që veç si të ndalë bjesh që veç ke marrë? Unë gjithë jetën kam qenë sportist, po bjesh ke në kumë dashtë, s'mu ka dhonë rasti ta di që ka një grup që delin bjesh, shkoj une me te. Fatmirësisht këm pas fatin, Sahit Mula i ndjerë baba i Shqipës, me një shok keni atë qenë të vrapu, kemë kodrën e Qabratit, në ka thonë, tha, a me s'keni interesim marrë me shku në Shkelzen, kena me shku të Djelen. Edhe nga e moment, unë ju metë bjeshkatarë, dhe me thonë prej 2006-it, prej 2006-it, mu i me thonë në vjetë, vitet e para normal, kanë qenë matë aktiviteti, unë ka qenë ma izbet, kështu që në prej 2007-it, kemë fillu e kemë bo programin për gjdo vit, edhe realizimi i kom, du më thonë, nga 45-50 aktivitete gjatë vitit, ndërsa këto vitet e funit i kom edhe 60-70, shka një karakteristik tjetër, në 2008 në korabi këm pa 2 bicikleta, edhe nuk ka dogë di shka jashtë zakonshme në pa bicikleta në majtë bjeshkes, edhe nga aty kena fillu, kena ble bicikleta dhe kena fillu... Edhe me qiklizë malor të ashtë? Qiklizë malor, unë e kom veç që turin e kelmendit që e bëjt që 11 vjetë, si vjetë ka qenë viti i 11 i realizimit ati projekti, ku ka qenë i projekti jashtëzakonshëm, të ashtë normal ka fillu asfaltimi, është malet, dikur s'kem pas, më shka më shku në aty. E bëjsha program më shku më shatorra, me jetë s'kelmendin, ishë gjatësi e madhë, duke shumë ditë, nuk nga konvenoj kese hupshim pun, për më lindi ideja bo në programin në bicikleta, e prejmë të eshtu në dili për 3 dit, kem shku edhe me të ajo si tradicionale, edhe kështu që shpresoj që edhe disa vite do të vazhdoj. Baran dhe këti boj 7-10, me që tashik... Dukët s'pëdën me Elion, ti këtë as pasionin për bjeshk, as për qiklizem, dhe i sa të lojnë ato ty, jo? Jo më aktive në futbol e du sportin, jo më përkushtu ka ana sportit, në ashtë biznisin pak e kumlon në mongu, po jo më përkushtu këte për ka sportit. Bjën që i ka shkën karinu, është ashtë, ja? Po, në atë rrit ka... Qërë, këta, une nuk e di ka herë ingucë edhe këta matë vjetër që i kemi në këtu, edhe këto kangë që përdalin Robi plaket kur do vetë, dikur shë thëtë jo, jëmë ka vitë të rinu, po faktikisht e memoria, po rinoke. Memoria kur është ti, shemëll që ki mundësi me bo shumë gjana, që s'ki po asë mundësi dikur mi bo ki qeni ri, ama memoria rinohet, edhe ty të vjena e shpresa që një matë doke që jetë të rinu. Sa bukur këtë fjallë, nuk përvazhdojna muhabetit ma shumë, se kena me mbetë na këto me orë tëra të bu muhabet me ty, po shkojna me këtë grupin edhe flasim prapë. Thank you.
art ashtu tek Maja Kunorës. Apo të çka pjesa, ku është veç rruga që kemi bu ngjitjen me dy super vajza, po them kështu, është Shqipja edhe Flonza, po? Ok, hera parë që njiva një emër kështu të tilë. Qëshin të kalu kështu bashkë me neve, di që ju ka bojuve rutinë me dojle dhe edhe me ecë se keni as pak problem, po apritoni na herë. Hajde nisëm me juve kështu. Po. Apo, ka herë po. Si do mos këtë qëmë, ku kemë unisëm 5. E në gjesë shumë herët. Edhe që atje, po, këtë ja nisëm e ecë masë ne. E harroni, du që të lidhe atë shumë me natyrën. Po, edhe këtë këthejmë harrojmë krejtë. Apo se... Që jemi qunë 5, kemi pas në e vështirë si rrugës ose dishka, se në mone a knetësia gjëtë ditës. Edhe me gjasë super mua abete Shqipe bënja, po me këtë onëve që pash një Barcelet me fillim që... A mua abete të janë normal, ato gjatë gjithë ditës rjedhin, deshtës deshtë me së cilin shok sho që duesh me folë, ose me u bo ashto vetjakës pëdu me konë me folë, pëdu me ecë vetëm, po shoqnia nuk e ka ato kështu që gjatë gjithë kohës me gjithë bje me bo një mua abete, me tregu një Barcelet, një nxarje. Kështu që shkon dita... Bot rruga dhe ma e shkurt. Shumë a shkurt bot rruga kur ki shoqni edhe disponim të mirë. Këto, në fakt, maje në Kunorës edhe shpele me tëri dritare, me gjasë e kini... E kemi bo dhe herave tjera, mirë po sot pak ma ndryshe me ju. Është trejsi ndoshta për ju, kështu që është knaqësi për ne me ju pas juve këto. A mbetim këto dy prej vendeve ndoshta pak ma atraktive dhe ma të bukra në Gjakova, po Gjakova ka zdo vende ka të bukur? Ndoshta mundet me thonë ma fleta, për ata që fillojnë me dollë me esë. Se na fillestar Shqipa. Jo, nuk e pata për ju për vete. Kështu që ka dhe vendet tjera që e ma atraktive, ma të gjata, ma të lodhshme. Po, prapë se prapë se cila rrugë, se cili shtege ka atë vështërsin ose knaqësin e vetë. Ja bëja një pytja, a i një lodhë, a se shumë këna ecë. A u lodhë, a i kush? Kam problem të nga ta. Një pimoja më dështë ta ma të fështira, kështu ose ma e bukur që veç e keni në gjitë cila është. Hajtë ju va për kujtojtë, na i maje kështu, na i në gjitje, na i ecje, që ka qenë pak ma e fështirë, ma sfiduse për ty. Po, herë në fundit ma e Raduhimes. Raduhimes? Po. Kuj bjen kjo? Kjo është në Shqipëri. Okej. Edhe një maje, në pjesa a fundit, u konë mjaftë sviduse. Në kina bo dhe... Kërës po duroni, ta, s'pëna duroni jo heqa? Në e kemi në gjithë dhe jezercin, po kjo u konë dishka ma... Për mu në konë, po, ma fështirë. Funi, si do mas funi. Kur pak pari për në maje, u konë shumë. A du nga një si... Për mu. Pak traumë kështu, a për jasë... Jo, jo, traumë jo, se ku më heka traumën prej, adi pimenë, shtu që tutë nasi, po ke shumë. E për ty, Shqipe, cila mbetë kështu pak ma? Pak ma që më kam mbetë në mendje, është moja hekurave, po prapë... është Kosova jo? është në pjesën e Shqipërisë, po shpresoj që edhe një herë me bo dhe mos me pas atë tremen që më kam bëndë, do shta, jo tremen, mirë po vështirësia ose vetaja mendja që duket e vështirë, herë në dytë me bo me provu dhe i herë me thonë, taman, a është e vështirë, apo nuk është? Mu më duke që, kur gjo nuk është lëja fizike, sa dush me qenë edhe psikikisht shumë e përgadit në për ecën në gjithë shka të rëgove që... Do shta këshim shumë ndikon në ona psikike. Këshim përmend vitin e por që kena qenë bashkë më flozën në jezertë. Nga kanë, tash, ndo shta ka me u duke dhe që zharake para tjerëve, kur shënë një shkator tjerë që dollin e ecën. Mirë, po psikikisht kemi fillu, ndo shta një periudhë ma gjatë jemi përgatit. Edhe gjatë gjithë kohës kina më shku një zërë që është vështirë, është teknike që më mundu vetën me përgatit me sfida. Edhe momentin kër jemi në gjitë, kemi prit ndoshta shumë, kër kemi kalu pjesën se e lesë, disa pjesë tjera që janë ma të rëzikshme që më ndohen, kër kemi shku, erdhe me një zërca, që kjo është një zërci, aso që ka shok që na qeshin me që thonjë, thonjë, a i ju për e bëni këtë punë në një zërci të shumë hajgara, po ndoshta ona psikike, jemi konë shumë ma shumë të përgatit ne, onën tjetër nuk në ka dok a që vështirë. Tu ma që është e vështirë, a jo vështirë është,
se nuk është bashele. Po që keni përgatit vetëm? Po që shumë kemë përgatit që kina me pas që si vështërsi, kur shumë. Edhe jem njës për kur të moj, kur nuk moj, nuk moj. Po edhe e arritëm bile shumë, ati në kërë për nejtë atjetër. Që kjo je zërë, ca bëjshet film je zërë, se bile një shok e kemi valonin, dhe të ma ki për shvidon. Ti ma ki për shvidon me je zërë. Po mirë dhe që tash, kur keshe në raduhim që tash herë në fundit, mu do kë ajo pjesa fundit e ngjitjes ke shumë, shumë asiduse, me komë, me durë, s'kishe ku mu kapë, ja 2-3 vende, po mirë. Unë edhe shumë fokusim edhe koncentrim dhe gjatë ecës, po du me ditë sa vite të punë të që ka mirësh me këtë e pasion për natyren, që është lindi gjithë shka, ndikoj edhe Besniku pak. Besniku ka ndiku shumë, po një kosë jem dojë shumë, që shdo të në proksima të oferta, po që 5 vjetë jem regullesht. Zdo vikend? Zdo vikend, të do dile. Dali. Për ju vesht? Qëto t'je zirë që në radu një me në një qëtu? Me gjua së keni mundoha leq, qëzdo... Jo, ta është në kanë medo, që do hekra, do thota e. So që në kanë medo në mendje, po ta shohem. Duhet normal përgatitja, dhe që jenë të përgatitme. Shqipe, për juve, sa vjetë të bona një ajdi? Tash, nëse e morim intenzivisht ose çdo diele që 3 vite, mirë po edhe para kësaj kohë ka pas raste kur kam dalë, mirë po shkollimi, puna, obligime tjera nuk e kanë leju, mirë po që 3 vite po mundon atë paktën me ndjek hapin, se një javë nëse nuk del, një diele nuk del, mandej fillon e priton, hajtë se s'po dalë edhe këtë javë, hajtë se koka let, hajtë se koka vështirë, kështu që mundu është me e shty. A ju pengojnë se vjedo në jarë tjetër kështu? Gjatë në i vikend? Super, ti e për mira, qëkojnë asë se... Gati tu, vitin që të rajde një zërtë. Vitin që të një zërtë po. Këtë të moni, jo përse se ku akon kur gjoje që... Problem, qëkojnë asë ekipa i kjeve, kështu që hajde qëkojnë adhe na. Unë e kom fillu me u aktivizu me pjesën matë madhe këtu në njerëzve që sot ishin i këtu, shkajnë brezi i im, unë e kom dalë me ta. Vitet e para kom qenë shumë aktiv bashkë me shokë, po në kohë të fundit... Ta jo, në dy vitet e fundit kom stagnu për arsye se kom pas i problem të kamës. Ah, okay. Kom pas nervin shiatik të lëndum, shtu dy vjet kom qenë shumë i rallë. Në qofë se nuk shoj 70%, që do 2 vjetë e mrama kom shku 40% bashkë me shu. Kështu që jam pak ma i vënum, pak ma i demelum. Përveç me, kemi bjeshkatar që kanë, edhe kanë kalu disa smunje. Po po ajo. Ka me stenda këtu që dalin. Unë personalisht e kom veshkë me eke. Unë dalë, po me një veshkë. Pse? Mon vëllëneti me dalë. Qaj vëllënet cili është? Shishnia, biseda, Agarja. Ja, ku së mua beti me dalë vetë. Natyra, ari pastër. Tash, une edhe sot që e mi dalë, nuk isha mujtë me ty, mu njëftu, prazoj. Kjo e bon bjeshkatarin shumë të rëndësishme. Njëftu është me njështë të cilët ti nuk e mëndon që kimi pa ndo njëherë. Për ne shumë e veçant, shumë e shëndetshme. Edhe apeli i unë, i të gjithë, se neve për në thonjë të më shumë, të plakën, me dalër i njëherë. Une sot që më dalë këtu, i kum ik kafes, i kum ik televizorit, i kum ik telefonit. Tri gjërat të cilat shkaktojnë dëm të unë. Trafikut, arit, pa pastër. Dhe thotë, kjo e ka një arsyshmëri të madhe dalën bjeshtë. Pra ata të cilat mundë, ata të cilat nuk mundë. Bjeshkatarija është një sport, është edhe pak i shtrajtë. Do pa ishe të posashme, një pak pusat njërë, një shpashtagat njërë, një qonë të mirë, do një bluzat mirë të përshtashme. Për frymë, për shi, të gjitha duhet mi bajtë. Me prej qonë të në tash, i ka 10 kilo më spake. 10 kilo po thua, qka kom rejnë, hajtë, kalzon ati qka, veç u shqeme... Jo, i ka 2 litra ujë, 2 par
roba, dy majicat mëshme, këtë mundru, një duks ma trash pak, këtë jaknën trash, bukën, sujukin, çokoladën, kumlat, kikirikat, kurzym, teren, këto i vyrë për bjeshkatarëse, për të gëtë tjetër. Një djali ri, 10 vjeqar, përshkon me mësu zanatin berber. Po? Bëhet 20 vjeqar edhe lyp më shku të themi pi gjakohës në Prishtinë. Po? Ku shkon në Prishtinë i thot ati zotrije që punën, a ma më logarit mu sa kom punu dhe i tash me më shpërbly, se përdu më shku në Prishtinë, mi qëllë. Okay. Edhe bon, që ka ditë ke hongër, me nxezin, darken, ke fjetë, edhe në fot thot 3 lira të takojnë. Qa me boj, mërë të 3 lira edhe rrugës për Prishtinë. Shkon Prishtinë, tu e të rrugës, pishen një plek të shit gjane, të shit. Po ato të mlune me një të gjelbër, dishka që thoi një papta. Një po. Kur ështar, këj rriu, thot, ta pys më shakoha të, a i këthaje, thot, miq, a bonin të rëgu, shaj të shit, a da ta pra me të rëgu, duhet një lirë. Hatë, me jep kë një lirë. Një lirë, a? Kur, po, kur është plën, eshe një kafkë. Kafkë. Okay. Edhe kish pas e shtagë në dorë si unë. Më shonë kafkës, ajo kafka shkon onë e partej. Ky kalon. Hes rrugës, pa pet kur është tarë, të këthejnë edhe i herë. Këthejnë edhe herë në dytë. Prap një lirë. Më shonë me shtagë kafkës prap, ajo kafka me dejnë gjysë. Edhe së treti njëtën procedurë, më shonë kafkës, hes nuk shkon. Ka, thatë ky. 20 vjetë, 10 vjetë për njëva, 3 lira për 3 pytje. Thot, a bonën të rëgu, shka kënë qëto kafka? E, thot, ma djallë. Kur, mëse je përgjegjen, pa bo 24 orë. Më dush me mënu. Thot, ti ki mu përbalë me njerëz. Me kafken e parë, ki mi folë, kam i hikë ne, kam i dalë ne. Së mërëve shko gjojqë. Kafken e dytë, që ati që ti folë, kam i metë në trunë, shka i ki folë. Ki me kafken e tretë, ki mu përbalë me njerëz që si hikë kur gjojë në trunë. Shkon kë edhe një herë për të porosis, me se herë përgjegjen pa bojës të 4 orë. Shkon kë fillon me punu i del zoni, që bërbjerë mirë, mrejti mi thirë. Edhe aj që se ka qetë mirë mrejtin, e ka he kokën. E thirë kë shka me bo, duhet me shku, gjithë një atën rej pa gjuhë. Ku shkon të mrejti e thotë, mrejti, kum dë gjuhë që e bërbjerë mirë, që të bëjsh për taj api. Më më qedhë më ka dhonë mbreti i Egjyptit të zëjmë, të thejmë. E mërë bëjskin, ju kujtu puna e plakut. A bon unë e nesë marrë me qedhë ty, me si e përgjegjën për një anë i 24 orë. Të të pomër, kjo gjithë një atën për flenë. A thumë e saj helmune, pëse ma dha këta, shkon të njesërt. Të thotë mëretit, mëret, a bon miru unë e troprojën tonë më spari, parë se me ty me tru. Si filloj miru, a i troprojët, ju a i faqe, hop, diqë. Edhe mrejti thot, ala i të regom. Qështë ti e bërë në këtë dëprim? E thot, pivës lisë, këm punu kështu, me një plakim të ku, më ka dhonë këtë këshilë që ti mësë mu përgjeqë kur mësë me vepru, pa më nushë se 4 orë. Mrejti a jep, ato duqin me dukat, jep edhe vajzën, thot, ja pa shajnë edhe ditën e mirë. Jemi ullë tash këtu me krejt ekipen, me pushu, këna ardhë besnik bashkë sa, kështu të maja akunore, sa po? Sa orë kështu bom, a sa minuta? Po, do këtë pak si shpejt këna ardhë, a? Zakonisht, sot një pjesë madhe këna kalu me makina, kështu që këna fillu për istaneve të golajve, okay. Dhe këna një orë gjysë se këna, do më thonë, krejtat për judhën e ecis deri në majet kunores, si që dini maja kunores o pjesë e masivit pashtrikut, e Maja Pashtrikut, veç edhe shoqëria jone ka apuat emër, e kena si shumë për zemër, të kem emrin e saj, kështu që na shpesh dalim, vijim në Majet Pashtrikut, pasi edhe kena ma afer nga qyteti ynë.
kjo ishte edhe një jetë si shumë e letë për ne zakonisht. Besoj që edhe juve ju ka pëlqy, edhe shikuesve kam ju pëlqy. Maja Pashtrikut i ka karakteristikat e veta që është guri gëlqëror, nuk ka ujë për pije. Vështësia ma madhe është në Pashtrik kur vim kena problemin mujt pijes. Po, kështu që edhe fshatrat për rreth kanë pas probleme me ujin e pijes, kështu që kohën e fundit besoj që kanë filluar se dhe kanë rregulluar ato me sistemin e ujitjes Radunicit, e kanë zgjidhur ato probleme. Besnik, kështu për shembull, cilë është sipas teje terreni më i vështirë në Kosovë me përmendjit? E di që kanë kamos kështu, se sa vite veç një primat parve në Kosovë, cilë mbetet kështu pak më i vështirë për neve së grand, çfarë është me të pyet ty asnjë s'është i. Po, normal në Kosovë vështirësitë e bjeshkëve janë, po jo gjitha. Zakonisht i kena shumë të kapshme, shumë të leta, shumë të bukra për ecje. Është një pjesë e cila është pak më e largë, kena rreth tre kufirit. Aty ka të bëj maja e Gusanit, ku lidhet qafa e Gusanit, lidhet me majën e Gjeravicës. Ajo një pjesë pak më e vështirë në krahasim me majë të tjera. A shkoj edhe pak tek zotri Pashk, një dy tri pyetje më ia bëu edhe atij, se është një prej Po vina ja që të paftu pak, a? A na pranon ajo? A e lodha? Për si s'kom pjes moti. Po thua, kur është ja fundit ku që ke hec? Vëllaj, pare regullisë si më ka hec, ishtë ashti, se... Pse jem konë pak e si zonën me punë, që shtutë. Që sa vjetë po hec në jo? Prej viti 2007. 2007. Sa vjetë që ju kemi, se... Kom të mund 83 vjetë. 83 vjeç. Po i kam mur 83. Me energji kështu, me fort, sa më jap 20 diçka ju. Po jo, çfarë po, ja 30. Ja mirë, mirë, faleminderit Zotit, mirë. Okej. Po i kam tani erdhi kom im kon në aktivitet im kon. Si më nol hiç si më dol, edhe me punë të shtëpisë, në punë ku kam qenë në shëndetësi kam punuar 42 vjet. Apo 45 në vërtet. Po jam mundu me mishin me shpirt me punu. Mërë edhe gjithë njeri kush ka pas nevoj mi dorë ndim. Kom një kua... knetësit ma edhe kom një. Okay. Ki gjithë kua tash edhe me natyren, s'po e lenë po, shëshni një që... Ja, jasë nuk e lënë, ja, nuk e lënë, nuk të lënë. Po, në shku kësë dalë për shdo ditë. Atje, po atje të rejni ma i afer është atje, ma i letë është të rejni atje. A këtu bëgi punë. Po, o knetësi e ma edhe. A lodhja, pëshenja dhe jo... A një faqë lodhja dikur kërë shkën... Aj, s'ka, djonë që mundet mi zëvendësume me këtë nga cia, si shli. Okay. Edhe o shëndet, unë e kisha mi preferu qdo njerin, aj që është që ka mundësia, si shli më smu nalic. Terapia ma mire njërët, për me ikë për i bërë në vështë heqja. Unë... herën, e ke gjeti ilaqin, shumë? Pa, kom gjeti ilaqin, e kam dhe gjeti ilaqin, edhe ilaqin matë mirë nuk ka. Shumë mirë është. Okay. Kështu me përveç shoqënisë, a është dikush familje që tash ja u kilon është si pas qenë edhe aty në shpe? Djem, jo, kom të djem, po ja, nuk janë asishne. Janë me profesionin nërishme, ma asishne. A më ti prapë edhe pse ke punu të rëgove që sa vitë, në shëtëcit të e ke gjithë prapë kuën? Ja, si më nalë, po. Mo, si kom dalë në penzion, prej 2007 që nuk kem nalë të zivonë, që tash para që e një vjetë e di shka marrë dalë. Okay. Cila ka qenë kështu vendi ma i mirë, terreni që ka qenë dhe pak ma i shtirë, ma sfidus pak për ty kështu, në Kosovë? Vendet bukra ka shumë Kosovë, bre. Shumë vendet bukra. Një që kështë e vequ për shumë? Prej Gjeravicis, asë ishën me 2665 metrë. A ke qenë Gjeravicis? Po, trijarë kom qenë. A ke qenë Gjeravicis? Po, kom qenë Gjeravicis. Gjeravicis, rrasë zogujt e pashtrikin këtu e andin e ka Brzovice, andin e ka Ujaza, që i thojnë, dhe vendet tjera. Me të vërtit të mundi me rritë gjithë dëmoje, vishë është knëtësi e ma dhe është. A ki njetë më dërzutë ja, dhe sa të lenë? Njerë jo, që është të te. Në kësishni, po në jemi qasi popë dhe interesantë. Kur kom qenë në Gjeravicë, atë ditë kanë qenë edhe tre ushtarët të këforit edhe katër femne prej Anglisë, që vishin për para shëqatat të ndryshme, në Kosovë këtu që vishin, kanë një për Gjeravicën edhe ishin kontërsu. Mardin ka nërë dhe atje, 4 femna. Prej që kanë pasë më nëjë 2-3 mujë dhe kanë qëfërzurë asin bëshku atje. E këtu
ki pak njerëz, ka njerëz që janë shku bajin shumë në Gjerovic. Por numri shumë i vogël në krahasim me që vin ata tjerë. Që vin po përsëri. Janë vende të bukura shumë janë. Me gojë sundet një herë kërqysh, pa shku vetëm me pasish, është në si e madhe. A ke pritu në herë me thonë, valla, po pritaj? Po, në fillim basën e ja, e disha që e sishni. Ki mu kna që sishni, edhe për shnet është mirë, nuk ka, për thëmë, nuk ka barë matë mirë se hetje. Ok, super, hajtë, zë për të ngutë se nga ma shumë, se veç e kemi krye dhe 15 minutë që në për me pushu, ta është kena më në gjithë të shpela, ke qenë edhe të... Po, kam qenë, po. Hajtë rëgona drejt, apë nga të rëgon ti drejt, sa bojna me shku që atje, se po mdo këtë besniko, 30 minuta, po nga thotë, po mdo këtë veçur të nga befasu. Qeshtu të, qeshtu të. A bojna ma shumë a ju? Te poshtë e kemi. Te poshtë? Po, te poshtë, skis. A me të besu? Po. Surpriz nuk ndodha? Je, s'ka me qenëse. 30 minuta dhe i të shpela me 3 dritare. Kemi mbrita është këtu tek shpela me 3 dritare, nuk është që kena bo shumë minutash, po ke kjo vend gogja interesant për me diskutu edhe me sjellë edhe para publikut për krejt ata që veç jonë të na ndjek. Jemi me një zotri, tamam zotri, që i ka disa veti interesante, disa karakteristika të bjeshkataris dhe pse është bashkë ajo ma e komplikumja, ma e rezikshmja, ma e fështira, na të regon vetë dajaloma, kështu të thonë krejt, apo? Ok, faleminderit që nuk i tha jo me të marrë intervistë edhe na tash. Edhe jo faleminderit që kam intervistën. Garant kemi na dërguar foton që e ke edhe na më shfaq në ekran. Po, këtu kam një foto që besniku më ka bërë tu ngjit. Pse i zgjet bashkë terrenet më të vështira kështu? Ashtu du me pëlqen mi sfidu veten. E ndi dashuri pafund për natyrën, për ato kreaturat e natyrës që veç ajo ti më i bë dhe jam shpirtin e kom eksplorus, du kështu me hulumtu, ka jarë nga 8 orë vetëm hesin e për bjesh, 8 orë vetëm, 8 orë me muzikë në vesh, edhe knasin ndi, knasin, por kuptohet ma knasin është me shoqni, së kur që ishim sot. A ndonë herë dhe mu me u friksu, ose a ki pas në e moment që e konë pak i sikletëshën për ty? Hajë, të rëgënë asë në situatë që e konë me. Ato situata në cilat këmë tonë zëtë pështëm më ndorë tonë e jëmë. Po, edhe në momentin e funit, vish me një lutje e një qëtësi, shtu shvirtërore, këmë marrit me zhjithë situatën dhe me. Këmë pas në momente kërë më balavacu me kaftena. Hajë, ka zëna kështu të amonaj detaj? Në i moment, shumë, në i që e mon mend sot. Shkurt, ndoshta s'këni ko, po përmendi në bjeshkën e unikun, një asic, ku isha vetë në të es, shtegu i bukur, shkoj të poshtë dhe lartë, mirë po shteg vëq për një kamësor ose për një shtasë. Edhe në këthes, si për bethas, në mdel, një qa, e sëzë, thash është bulicë, mirë po, dhe rë i egrë. 4 metra në distancë. Së këmë di tjetër, vesh më rëshu një zo të egrë, edhe e kënë jakë më drejtu shkopin. Edhe më ashe rrugën në e ratë të poshtë, së të jo i egrë, por se më në vazhdova. Ajo ka qenë një moment që... Dhe këto a mbojnë anë menda, bashkë me fotografi, më sara me nga dërgu fotografin, që të dim që në ti nuk shkon, ka ecin krejt shtegut për të i gjithë të rejnët matë fështira. Tash kam fillu me indjek të shtegët matë buta, me vjetë, kur kom qenë njëri, kom sfidu vetën, kom mujtë me rezigu, kom qenë ma... I këtë do ashtë në shumë aventurat, kështu, ta mënë mësme një prashme.
Ma eksplorus. Akoma pas ke shpirtin eksplorus, vetë përmendej, bukur që e the këto. Tash prej këto kena me shku poshtë apo edhe kemi me vezëzore. Ashtu. Hajde, pra po shkojna. Kalove të rgojna njerë sot bashk me neve, a ke esje për ty kështu shumë e letë, thjeshta? Jo, tash jena moshnu tashi. A dikur, dikur se... Godja 3, që po dalë dhe në pak ma shtu... Godja 3 më pa më sy. Edhe me energji, me forë, zvala, shtë... Po qëshin e konë, nuk kemi, po nesën, mirë. So keq, a zbën mua në ku? Nuk kanë konë. Edhe më vje i natë, më thonë plek. Sa, po të thonë plek, a? Po, marë për më thonë. E qka për ju së më të? Jo, marë e si më plek. Asë basën e ku më thotë kërkush. Beje më thonë, po basë jo. E sa vjeç dhëtë më konë për më thonë plek? Me bo 80. E për mi. 80 për mi, a? Po, unë e 75 i kumë. Goti me la kuka. Që sa ti veç për mirë është kështu me... Me ecje... Mas lutës. Pa po. Më fillu... Me bjeshpode, me... Njerë si gjojtar, një 4-5 vjetë, mas në këmë kalu. Si gjojtar? Gjojtar, më gënë. Pa po. Filim. Mas lutës, është gjallë. Mas në më dokë ma mjerë, kënëjnë, kalova kënëjnë, që tashim me të mej vjetëri, në gjëshni, për i këtë në, di. Me të si bjeshkatar. Nuk është letë me qenë kështu bëshkatorë, se nuk është të vynë veç, se diskutumë bashkë ma herë që nuk është më rëndësi veç ku shumë rinë i pare, që është të sabër me shumë pasjene me qenë. Që ashtu, edhe lodhi e ka, kur të këthesh në shpi, bëksi i lodhë, njesit mas në dramin kontë, dësa dhe dy ditë, po harrohet e ja. E për të javën tjetër. Filon mu përgatit për javën tjetër, për dilën tjetër. A ke gjithët e vetë? Dilën jem qëtu. Unë. Po në nëjnë bjeshkë. Se e ndërojmë bjeshkë. Zmije o sërë hosha, vesh një gjamore është e vërdet, robis plaket kur të vjenë mosha. Robi plaket kur donë vetë, robis plaket kur të vjenë mosha, robi plaket kur donë vetë. Një nga një vitet kalojnë, shko një vit vjen vitiri, se sa vite do t'jetojme, nuk e dine as njeri, se sa vite do t'jetojme, nuk e dine as njeri. Oh, njeri, njeri, u ishkret, mos e vetën t'uj me ndu, për me le, për me vdek, Zotit atën në ka shkru, për me le, për me vdek, Zotit atën në ka shkru. Në muzlije o sërë hosha, vesh një gjamore është e vërtet, robis plaket kur vjenë mosha, robi plaket kur donë vetë, robis plaket kur vjenë mosha, robi plaket.